Mbrëma, zonja dhe zotëri, këto e lajmet e orës 20 këtu në Klan Kosova. Fillimisht po ju njoh me disa nga titujt që vijnë nga Departamenti i Lajmeve. Presidenti zviceran Ueli Maurer ka thënë se kualifikimi kombëtar së tij në botërorin 2014 në Brazil është arritur fal futbollistëve kosovar. Ai këtë fakt e përmendi gjatë takimit me presidentin e Kosovës Sati Fedi Yahjaga. Teritori i Kosovës është goditur sot nga një tërmet i ri, kësaj radhe me fuqi prej 4.8 shkallëri, territ epicentra kësaj dridhje ishte sërish mes fshatrave Bojdan dhe Vesekovs të Vushtrisë, nuk pati dëme të mëdha. Kandidati për kryetar të Mitrovicës së Veriut listës srpske Krsimir Pantić po i konteston rezultatet e zgjedhjeve që po nxjerrin në balotazh me Oliver Ivanovićin. Ai po fajson ose bën për manipulim, e Ivanović nuk po mërzitet për këtë akuzë. Mira qytetarë ju kanë bashkuar tire së organizatave studentore për të marrë pjesë në marshin protestues kundër arrestimit të të gjithë qytetarëve të UÇK-s, ata kërkuan largimin e Oleksit. Protesta mbaroi qetë. Belgjika është shteti i radhës i cili ka përjashtuar mundësinë për shkatrimin e armatimit kimik sirian, deri tani asnjë vend nuk e ka pranuar ofertën e SBA-s për asgjësim në armave të Bashar al-Assadit. Një kombëtare europiane nuk do të ishte suksesshme pa kosovarët. Bile, për këtë është i vetëdijshëm edhe presidenti i Zvicrës, ai këtë e tha në takimin që pati sot me homologën e tij në Kosovë, presidentin Sati Fedi Yahjagën. Po konsiderohet si lidhja më e ngushtë ndërmjet Zvicrës dhe Kosovës. E si kur Gjerdan Shaqiri janë edhe shumë kosovarë të tjerë që janë pjesë e kombëtares helvetike. Ky fakt po vlerësohet larë nga vetë njeriu që e drejton Zvicrën. Zvicrën dhe Kosovën i lidhin shumicësi. Gjysma e kombëtares sonë përbëhet nga komuniteti juaj. Kështu që vërtet edhe kualifikimi në Brazil është fal bashkëqytetarëve tuaj. Si të veçantë, ky nuk e le pa e përmendur edhe yllin që tani luan për Bajernin e Munihut. Shaqiri është bërë vërtet një shembull për të gjithë qytetarët e Kosovës e po ashtu edhe në Zvicër. Gjitha këto komente presidenti i Zvicrës i bëri kur i erdhi mysafir homologës kosovare, Sati Fedi Yahjagës. Këtu përmendja dhe faktin se dy shtetet i lidh numri për 170.000 qytetarëve të Kosovës që jetojnë në Zvicër. Por ky ka edhe një porosi nga fusha e ekonomisë. Për Zvicrën dhe ekonominë e Zvicrës, nevojitet edhe më tepër stabilitet i sigurisë dhe politikave në mënyrë që Kosova të bëhet më tërheqëse për investitor edhe nga Zvicra. Kurse presidentja Yahjaga ka falemënderuar mysafirin për ndihmën që Zvicra i dha Kosovës në hapjen e kapitullit të ri të shtendërtimit dhe të një shoqërie demokratike e gjithëpërfshirëse. Kualitetin e futbollit të Zvicrës ka mundësi ta ngritë edhe një futbollist tjetër nga Kosova, një gjilanës 16 vjeçar, po kërkohet me ngulm nga ekipi Young Boys. Përfundimi i mësimit është vetëm fillimi i ditës për të. Në mesditë Valon Vranovci nga Gjilani fillon stërvitjet në futboll. Për të edhe një medium britanik po thot se është i talentuar. Gazetari së përditshmës Think Football, James Montage, kishte vrejtur aftësitë e tij në xhirimet e postuara në YouTube dhe Facebook. Ka pas dëshirë që të bënte një intervistë me mua në Skype. Ai ishte shumë i sjellshëm me mua. Në kashkrim izolimin e Kosovës nga UEFA dhe FIFA, gazetari po e quan si lufta e Vranovcit për lirinë e futbollit. 16 vjeçari ishte vrejtur edhe nga nën kampioni Zvicrës Young Boys. Para 2 vjetësh, kjo ekip nuk arriti ta transferoj Gjilanasin për shkak të telasheve me vizë, por zistranët nuk kanë hequr dorë. Ata e kanë ftuar Vranovcin për prova në prill të vitit e ardhshëm. Unë e pres që të bëja edhe një loj më të mrekullueshme se sa qesha dhe herave tjera dhe do të pregaditën maksimum. Lavdatat për djaloshin që njihet me Nov Këngëri nuk po mungojnë as nga shqiptarët. Gjatë 60 minutave në fatos kur ka luajt, nuk ka ditë ndalet. Ka pas një vizion të lojës, një dribler i mirë, një lojtar, po të them që premton shumë. Vranovci po thuhet se futbollin e ka trashëguar nga jati. Jo marr pe moshës si Valonik, po thuajse, ka ndikuar sigurisht, i ka përcjell gjenet e mia dhe të shoqes, se dhe shoqja ka të qenë një sportiste. Hapat e parë në futboll, Gerit ja ka mësuar ish futbollisti dhe trajneri i ndjer Gjilanas, Kemail Halimi. Një nam të tillë nuk e kanë shqiptarët në Lyon të Francës. Policia e këtij vendi ka larguar 400 shqiptarët, të cilët po qëndronin në një urë në këtë qytet. Ky aksion për largimin e këtyre njerëzve nga ky lokacion është marrë në mëngjesin e sotëm duke i larguar ata nga vendi ku qëndruan prej disa muajsh. Radioscoop.com raporton se azil kërkuesit nga vend qëndrimi i tyre janë larguar me disa autobus special.
Burimet të kësaj radio e bën media se shqiptarët janë dërguar në disa lagje të ndryshme të Lionit, si në Shan Zheni Laval, Fonten San Martin dhe Sole, ku janë sistemuar në disa banesa sociale. Do të vazhdojmë tani me lajme tjera dhe do ndrojmë temë, do shkojmë në veri të vendit ku do të flasim për procesin e rivotimit, i cili Mitrovicë mbi Ibër e detyron të zgjedhë sërish, atje Krstimir Pantiç dhe Oliver Ivanović do të jenë në balotazh, por jo të qëtë dytë e kanë mirëpritur këtë rezultat. Kutit janë mbyllur pasi orash në 7 mbrëmjes. E brenda qendrave të votimit në Mitrovicën e Verit nuk u xhan të mbetet askush nga qytetarët. Këto objekte poruan nga forcat të mëdha policore. Të njëjtat shfaqen të kujdesshme edhe kur një orë gjysmë më vonë fillon edhe bartja materialit të ndjeshëm. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve ka urdhëruar që votat të numërohen në qendrën e numërimit në fushë Kosovë. Pas numërimit, KQZ publikoi rezultate paraprake. 12 votuarit po dalin me 2173 vota, Krstimir Pantiç i listës qytetare Srpska, ndërsa me 1673 Oliver Ivanović i nismës Serbia, Demokracia, Drejtësia. E me këto rezultate, veriu shkon në balotazh. Mirë po Krstimir Pantiç po i konteston këto shifra. OEPS-i e kriv, OEPS-i e... OSBE është fajtore. Ata e vodhën dëshirën e votuesve. KCZ s'ka faj. Oliver Ivanović ka takuar njerëzit e kësaj organizate të shtunën para votimit. Le të tregoj ai për këtë punë. Nuk mundem dhe nuk dua t'i pranoj këto rezultate edhe pse jam fitues. Por Oliver Ivanović nuk mërzitet fort për këto akuza. Bile pohën se ishte në pozicion më të pafavorshëm se kundërshtari. Moj protikandidat imao sve na raspolaganju. Kundër kandidati pati pas vetës fuqin, premtimet, presionet dhe kresh shtetin e Serbis. I ka munguar vetëm edhe aviacioni sërb ta përkraha të. Mendoj se kështu më nuk duhet të ndodhë. Le të përballemi tash me atë se çka ofrojmë si kandidat. Sve drugo e bilo uključeno, a to više neće moći da ponovi. Për procesin e numrimit të votave të Veriut në fushë Kosovë ka reaguar edhe Beogradi. Ministri i Drejtësisë atje Nikola Selaković ka thënë se ka dyshime për këtë punë. E krejt ky proces u prit me gëzim në Bruxelles. Ndërsa më angazhluara u pa shefja diplomacisë evropiane, Catherine Ashton. Ajo tha se me rivotim në veri Kosova dhe Serbia bën edhe një hap drejt bashkimit evropian. Shefi i OLEX-it në Kosovë Ben Borhard e ka vlerësuar si të shkëlqyeshme bashkëndrimin ndërmjet ministrit evropian, policisë së Kosovës, KFOR-it dhe OSBE-s në ofrimin e sigurisë për votuesit në tri qendrat në veritë Mitrovicës, sipas tij. Këto organizime i kanë përmbushur detyrat e tyre në mënyrë efikase duke garantuar sigurinë e votuesve të anëtarëve të komisioneve të qendrave të votimi dhe të lehtësuesve të zgjedhjeve nga OSBE-ja. Edhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe OSBE kanë dhënë notë lartë procesit të ndjeshëm të rivotimit. Ambasada amerikane në Prishtinë nëpërmjet një deklarate ka përshëndetur përpjekjet e policisë së Kosovës për të siguruar se të gjithë qytetarët kanë pasur mundësitë që të votojnë pa frikë nga dhuna apo friksimi, ndërsa e ka falendëruar OSBE-n, OEULEX-in dhe KFOR-in për kontributin e tyre për suksesin e votimeve. Shefi i misionit të OSBE-s Lamberto Zanieri tha se kjo organizatë është e gatshme ta mbështesë këtë proces edhe në raundet e ardhshme. Edhe presidentja Kosovës Atifeti Jahjaga tha se me procesin e zgjedhjeve po përmbushet integrimi serbëve të Veriut, këto komente ajo i bëri pas takimit që pati me homologën zvistran Ueli Maurer. Kryeministri i Kosovës Hashim Thaçi u thoi sot për në New York të Shteteve të Bashkuara të Amerikës për të marrë pjesë në debatin e radhës për Kosovën që do të mbahet në Këshillin e Sigurimit të OKB-s. Në këtë takim fillimisht, siç është bërë tashmë praktik, do shqyrtohet raporti tremujor për zhvillimet në Kosovë i sekretarit përgjithshëm të OKB-s Ban Ki-moon dhe më pas do dëgjon edhe fjalimin nga shefi UNMIK-ut për përfaqësuesit e Kosovës dhe Serbisë dhe do të përmbyllet me fjalimet e ambasadorëve të vendeve anëtare. Përballë Thaçit do të jetë homologu i tij serb Ivica Dačić. Ndërkohë, Komisari i Bashkimit Evropian për zgjerim, Stefan Füle, i ka rikujtuar Serbisë obligimin që krahas negociatave për antarësim në BE t'i normalizojë raportet me Kosovën, sipas tij, zgjidhje gjithë përfshirëse dhe të qëndrueshme janë të nevojshme që t'u vihet kapak shumë çështjeve të hapura që e pengojnë normalizimin e marrëdhënieve ndërmjet Serbisë dhe Kosovës. Në këtë rrethana i ka këshilluar që të arrihet një nivel i mjaftueshëm i normalizimit në mënyrë që secila palë ta vazhdojë rrugën e vet drejt BE-s pa e bllokuar tjetrën. Sipas tij, krejt kjo nënkupton normalizim marrëdhënies, por jo edhe obligim për Serbinë që ta njohë Kosovën.
Komisioni për Integrim Evropian me kërkesën e deputetes së LDK-s Vjosa Osmani ka shtyr për një mbledhje të radhës shqyrtimin e planit të veprimit për negocimin e marrëveshjes së stabilizim asociimit. Ndërkohë zyrtar të qeverisë së Kosovës gjatësisht zëvendës ministri i punëve të jashtme Petrit Selimi ka zhvilluar takimin e parë të grupit punues ndërmjet qeverisë së Kosovës dhe zyrtarëve të lartë të Këshillit të Evropës. Do flasim tani për studentët të cilët protestuan sot kundër misionit të EULEX-it për arrestimin e grupit të Drenicës. Ata thanë se europianët nuk po e përmbushin misionin për të cilin kanë ardhur në Kosovë. Liri për studentët. Marshin e nisën prej qendrës studentore në kryeqytet. E destinacioni i gjithë këtyre protestuesve që po mbajnë fotografit e Sami Lushtakut, Sulejman Selimit e luftëtarve tjerë, të cilët akuzohen nga Oleksi për krime lufte, është pikërisht selia e misionit evropian për sundimin e ligjit. Rrugën për atje e nisim me këngë. E organizatorët u munduan të mbajnë në kontrol protestuesit që morën hovë. Por edhe brohoritmat për t'i liruar ish luftëtarët e UÇK-s janë të shumta. Me të arritur, para godinës e Uleksit, dikush ka gojam lef për të shprehur. Kështu, nga kjo kamionet, që i printe protestës, studentët që ishin edhe organizatorë të këti marshi, po thonë se Uleks nuk po e përmbush misionin për të cilin ka ardhur. Me këtë qasje të misionit të Uleksit, i cili është i ftuar këtu që të mbikëqyr institucionet dhe drejtësin, ata nuk po e bëjnë këtë, ata po e degradojnë drejtësin. Madje, organizatorët, kështu, duan t'i apin edhe një mesaj, misionit ndërkombëtar në Kosovë. Si dregojmë edhe njëherë e Uleksit dhe gjitha tyre qarqe tjera që mendojnë të luin me luftën e drejtë ushtrisë ndërkombëtar të Kosovës, se ka ende bit të këti vendi që i dolin zët, njerëzve që dikur i dolin zët ti vendi. E përfasuas të organizatës e veteranve të luftës, gjykimin e grupit të Drenicës e shojnë si politik, ndërsa nuk presin lajme të mira me 60-djetor, kur edhe pritet seanca fillestare për grupin e Drenicës. Ne besojmë në pavajsinë plot të bashkëluftëtarëve tonë, ndërsa vendimet e tyre për neve nuk kanë shumë rëndësi se çfarë do të jenë. Ne besojmë dhe jemi shumë të mbindur se bashkëluftëtarët tonë janë të pafajshëm dhe mbahen për qëllime politike të arrestuar. Protesta që zgjati afër një orë, përfundoi e qetë, e këta të rinë shfrytëzuan rastin të marrin një kujtim prej saj. Komisioni që përzgjodhi dhe vetë autori që punoi memorialin heroinat kundërshton akuzet se ideja ishte e vjedhur. Ata mohon se kjo vepër është kopje ekstazes së Shën Tereses. E than shumë e disa herë se kjo vepër është kopje e ekstazes Shën Terezës së autorit Gian Lorenzo Berninit. E për të sqaruar këtë paragjykim, siç e quajtën, u bën bashkë komisioni përgjats bashkë me fituesin e memorialit heroinat. U than shumë gjëra që dallojnë këtë memorial me veprën e Berninit. Nuk i zgjasën për nga forma, emocioni. Këtu i sqaruan edhe komponentët që janë kërkuar ti këtë vepra fituese. Së pari të nderoj kontributin e gjitha grave në Kosovë gjatë luftës. Mbartja e fëmijëve, ushqimi i tyre, mbartja e pleqshve nëpër male. E sipas lajmës, është dikush që po do me qëllim të njëllosë këto vlera, duke krahasuar memorialin me ekstazën e Shën Terezës. Dikush po përpiqet ta përbalt, ndoshta më mirë se sa të zgjedhësh përbaltjen, është të zgjedhësh të kontribuash. Memoriali Heroinat u prezantua në mënyrë digitale nga autori dhe pritet të ndërtohet nga 20.000 shufra në formë medalje ku secila shufër do të simbolizoj sakrificën e gruas shqiptare gjatë periudhës 1998-1999. Po vazhdojmë tani prapë me lajmet sociale, një tërmet i ri e dridhi sërish Kosovën, derisa epiqendrën e kishte në rrethinën e Vushtrisë. Dridhja e kapacitetit për 4.8 shkallës Richterit i dëmtoi disa shtëpi të zonës. Mure të qanë, e nga frika edhe shkollat i liruan nxënësit. Kësi gjendje u pa të hënë në Vushtri. Ky qytet verjor, bashkë me zonën për rreth, u bën të hënën epicendrën e një tërmeti të radhës të dytit brenda 48 orësh.
Në fakt, epicendra e kësaj dridhjeje prej 4.8 shkallë të Richterit ishte në fshatrat Bozhdan e Vesekovs 8 km në veri të qytetit. Panik pati edhe në Mitrovicë. E dridhja u dëgjua edhe në jug përtej Prishtinës. Por kryeshefi i Agjencionit të Gjeologjisë Fidaim Sahiti po thot se kosovaret nuk duhet të krijojnë panik. Sipas tij, Kosova nuk mund të përballet me shkallët më të lartë se 5. Derisa rreziku mund të fillojë vetëm kur lëkundjet e termitit të kalojnë 6 ball. Rreziku si kanë shpallur panik të ndryshme se do të ketë goditje të mëdha deri në 8 ballësh ose 8 me magnitudë 8, është diçka jashtë normale se nuk mund të ketë të tillë. Dridhja e tokës u evidentua edhe nga qendra seizmologjike për Evropën e Mesdheun. Në regjistrat e saj janë shënuar 2 termete dhe 2 pasdridhje, e si zonat më të ndjeshme në Kosovë, pothuhet se janë ajo e Mitrovicës, Istogut, Gjilanit e Pejës, ku edhe janë të vendosura qendrat seizmologjike. Por këto nuk mund të parashikojnë termetet. Dhe me tani pajisjet seizmologjike që edhe ne i kemë teknologjisë së fundit, nuk mund të kenë një parashikim të tillë, sepse as në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, as në Japoni, as në vende tjera, deri më tani nuk është një teknologji e tillë. Megjithatë, Sahiti jep këshilla se çka duhet të kenë kujdes qytetarët në rast tërmeti. Rreziku më i madh qofshet e shtëpijave, qofshet lart për të evakuuar nga to ose nën shkollat. Sahiti ka një apel tek prindërit veçanërisht që të mos krijojnë ndjenjën e frikës tek fëmijët, pasi nuk ka vend për një të tillë. Termeti i fundit serioz në Kosovë ka qenë ai Gjilanit në prill të vitit 2002. Derisa banorët e veriut të vendit u shqetësuan nga dridhja e tokës, ata të rajonit të Rahovecit po u druhen për mbytjeve. Kjo pasi shtrati i drinit të bardh tashmë është shkatruar nga nxjerrja e zhavorrit. E tërë kjo hapësirë që po tregon Zenun Himaj vëshohet nga uji. Ky dëm i shkaktohet në pronat e tij dhe banorëve të tjerë në gjesh të Rauvesit, çdo pranverë vjesht nga lumi drin kur del nga shtrati. Domi na tjell bollovaj. Me mjell gjon smujna këtu hiç, e merr drini, qo drini e merr. Te në kurua ti shkon në pru gati. Këta banorë tashmë po pretendojnë se e kanë gjetur fajtorin për këtë që po u ndodh atyre. Ma shumë di që ta me bagera na kanë bozëllum na prishin këtë tokën. Këtu e në Kramavik, nuk i kërkon të mashallah me bon. Del për shtratit drini për moment. Me problemin e njëjt po përballen edhe banorët e fshatit Rogov. Bile atje gryerja e shtratit të lumit e ka prish edhe urën. Në vitin e kalum, dikun rreth 5 cm dhe 6 cm ka fjetër ura, në krajën e, dhe më thënë krajën e majt tashku jemi, edhe me gjitha të është ura pak e se ngusht, se shtati është ka del shumë jashtë, edhe është dëmtu. Lumi është duke rizikuar edhe magistralin Gjakov Prizren, pasi që i është afruar shumë kësaj rrugë. Por Fatmir Kryeziu nga Drejtoria e Urbanizmit dhe Planifikimit e Mbrojtjes së Mjedisit të Komunës së Rauvecit, thosë se çka ka qenë në dorë të komunës, kanë bërë. Si pas ti, tani është përgjegjësi e Ministrisë së Ambientit, e këta të fundit e bartin fajin tek një digaster tjetër i qeverisë. Ne sigurisht se do të ndërmarim ditëve në vazhdim hapat e duhura që të mos rrezikohet as qytetari dhe as komunikacioni. Në këtë rast i dashur të informohemi nga Ministria e Infrastrukturës, e cila do duhet na njoftonte për rrezikun eventual të vërshimit lumit në magistralen Gjakov Prizren. Sidoqoftë, komuna e Rahovecit ka ndërmarr masa mbrojtëse nga vëshimet, por Fatmir Kryeziu nuk është i sigurt se sa janë të mjaftueshme ato. Por pahale nuk janë të rreth e strehimit, nuk janë as banorët e kryeqytetit. Disa dhjetra që banojnë në një ndërtesë në lagjen Mati 1 ftuan sot të policinë për ta penguar kyçe në rrym të një furreje. Kjo e fundit konsiderohet si fajtore pse objekti u kërcnua nga një zjarr 2 ditë më parë. Shqipon që i konges drita të posht, janë nëse me vle bukë, të sa më shimë gleshin edhe, u të të mëna i dolim një ashtë I lëshuan për sëri banesat nga frika se objekti mund të përfshihet sërish nga zjarri, si kur para 2 dite. Banorët e lagjes Mati 1 në Prishtinë për post evakuimit tani edhe po protestojnë pasi që pronari i furrës e bukës që shkaktoi incidentin është të kyqur sërish në rjetin e energjisë elektrike të ndërtesës. Prap ka fillu me punu, unë e si kuptoj pëse s'kuptojnë ta njerëz. Do të me kuptu, do me parë rrezikun që i shkaktojnë tjerëve. Për këtë problem, ata kishin lajmruar edhe policinë. Definitivisht jo s'është në rregull hiç.
Hisht nuk është. 25 familje i ka rreziku për asfiksionin. Këta të fundit kontrolluan podrumin dhe katin e parë ku është furra, por nuk gjetën dëshmi se furra e bukës është kyçur në sistemin e energjisë elektrike. Por këto deklarata të policisë nuk i qetësuan zemrat e banorëve. Po po e dino se ju pa edhe me bateria edhe me drita kur i shokte dhe krejt. Se mërë të vërsi po vinë policia edhe së bateria ti nalë dritat krejt. Pronarët e furës të cilët po akuzohen për shkaktimin e zjarit të shtunën dhe kundër të cileve banorët po protestojnë, nuk pranuan të flasin para kamerave. Ata u arsyetuan se nuk janë mësuar të dalin në televizion dhe se me këtë rast janë duke u marë organet e drejtësisë. Po dalim tani tek lajmi nga ekonomia, zyrtarët e Fondit Monetar Ndërkombëtar dhe ata të qeverisë kanë deklaruar se Prishtina ka plotësuar kushtet e para-para me marrëveshjen 20 mujore stand-by. Udhëheqësi i misionit të FMNs për Kosovë, Johannes Vigan, tha se buxheti i Kosovës për vitin 2014 mundson rritjen ekonomike më të lartë në rajon mbi 4%. Wigan theksoj se me buxhetin e vitit të ardhshëm nuk kërkohet privatizimi PTK-s dhe kjo nuk është parakusht as për ndërtimin e autostradës së re. Në anën tjetër, ministri i Financave Besim Bexhi tha se do të shikojnë mundësinë për formë të re të bashkëpunimit me këtë institucion financiar ndërkombëtar. Ai ka shtuar se Kosova mbetet ndër vendet më me qëndrueshmërinë makrofiskale më të mirë në rajon dhe rritje të konsiderueshme ekonomike. Edhe 10 milion euro dividend, PTK i ka paguar të premten për qeverinë e Republikës së Kosovës duke arritur shumën e përgjithshme prej 40 milion eurove dividend të ndarë gjatë vitit 2013, konform vendimit të bordit të drejtorve, PTK ka transferuar këto mjete për buxhetin e Republikës së Kosovës në përputhje të plot me objektivat strategjike dhe financiare dhe natyrisht si rjedhoj e afarizmit solid financiar. Si pas një njoftimi e vitit 2013, për PTK në është karakterizuar me një performancë të kënaqshme në tërë sistemin e saj operativ, gjë që ka rezultuar me sukses në sajtë e lansimit produkteve dhe shërbime të reja nga ana e dy njësive biznesit, Vala dhe Telekomi. E për PTK nuk do të diskutohet në seancën e radhës së Kuvendit të Kosovës për të votuar raportin e Komisionit Qeveritar për privatizimin e 75% të aksioneve të PTK-s dhe formimi i Komisionit Hetimor Parlamentar do duhet një marrëveshje në mes partive politike. Votimi i raportit të Komisionit Qeveritar për privatizimin e 75% të aksioneve të PTK-s dhe formimi i Komisionit Hetimor Parlamentar nuk do të jenë në rend të ditës në seancën e radhës së Kuvendit të Kosovës. Kështu u vendos të hënë në kryesinë e Kuvendit të Kosovës. Pikë kryesore në seancën e së ajtës, sipas kryeparlamentarit të Kosovës, do të jetë shqyrtimi i parë i projekt ligjit për buxhetin e vitit 2014. Do të debatohet pika kryesore qendrore do të jetë shqyrtimi i parë i projekt ligjit për buxhetin e vitit 2014. E shefi grupit parlamentar i Lidhjes Demokratike të Kosovës tha se deputetët e kësaj partie nuk do të jenë pjesë e asnjë seance ku do të diskutohet raporti ndërqeveritar për PTK-n. Ndërsa bërit të ditur se partia më e madhe opozitare do të votoj kundër projekt buxhetit për vitin 2014. Ne do të votojmë kundër buxhetin. Arsyet janë të shumta. E para është pothuajse logjike njëjtë krijimit një buxheti jo zhvillimor, absolutisht nuk dallon prej buxhetit të viteve të kaluara. Kundër këtij buxheti është edhe lëvizja vetëvendosje. Lëvizja vetëvendosje është kundër këtij buxheti për arsye të njëjta siç ka qenë kundër edhe buxheteve të viteve tjera, pra është e njëjta logjike e buxhetimit, është e njëjta logjike shpenzimit të parave publike të Kosovës. Ndërsa AK-s i mbetet që për votën pro apo kundër buxhetit të vendosë të mërkurën. Ka shumë probleme ky buxhet. Disponimi është që të mos votohet, sidoqoftë nuk do t'ju them fjalën e fundit për shkak se të mërkurën do të marrim vendim a do ta mbështesim në parim me kushtzime për ndryshime deri në leximin e dytë. Ndërkaq shefi grupit parlamentar të PTK-s Adem Grabovci deklaroi se ky buxhet do t'i plotësoj dhe përmbush të gjitha premtimet që janë dhënë gjatë fushatës. Ai madje pohoi se shumica parlamentare i ka numrat për të kaluar në kuvend. Partia Demokratike e Kosovës dhe kryeministri tha që sa herë që ka premtuar diçka, u ka qëndruar prapë aty në premtime dhe të gjitha sot janë vepra janë qëndruar në realitet. Edhe këto premtime që janë dhënë, jam shumë i sigurt dhe i bindur se të gjitha një për një do të shndrohen në realitet. E shefja grupit parlamentar të AKR-s Myzejene Selmani tha se me sugjerimet të cilat do të jepen ditën e ejte, do t'i jepet përkraje projekt buxhetit. Dyshimet janë larguar nëse drejtorët e klinikave të QKK-s janë
shërbyes civil apo publik, por ende po vonohet në zgjedhjen e tyre. Ishte e paqartë nëse konkurentët për drejtor të klinikave të ÇKUK-s ishin shërbyes civil apo publik. Për këtë shkak dështonin edhe konkurset për të zgjedhur udhëhecit e spitaleve e instituteve të qendrës kryesore spitalore të vendit. Por me miratimin e ligjit për shëndetësi dhe hartimin e statutit të ÇKUK-s u hoqen të gjitha dyshimet. Konkurentët janë shërbyes publik dhe nuk ka asnjë arsye që spitalet të mos bëhen me drejtor. Janë dhënë edhe udhëzimet në qendrën klinike universitare të Kosovës dhe në spitalet e përgjithshme që të shpallën konkurset për drejtor në gjitha pozitët ku ka pas ushtrues të detyrës dhe ku ka pas drejtor me kontratat e skadume. Por pavarësisht kësaj, ekzekutivi që ÇKUK-s ende nuk e ka shpallur konkursin. Ky konkurs është duke u përgatitur dhe duke u formuluar kriteret e konkursit dhe shpresojmë që javën e ardhshme konkursi do të publikohet nëse gjithçka shkon sipas parashikimeve. E këto vonesa janë të pashpjegueshme për Aganin. Por ne do të sigurojmë që ky konkurs të shpallet sa më shpejt. Megjithatë, zvarritja e konkursit për drejtor klinikash nuk do të thotë asgjë, pasi rreth 30 spitale dhe institutet e kësaj qendre janë me ushtrues detyre që nga qershori i vitit 2010 për shkak të problemeve të ndryshme. Drejtori i shkollës fillore të Keçekollës Islami Sufi ka quajtur të parësueshëm vendimin e prindërve që t'i ndalin nxënësit e saj për të vijuar mësimin. Ai ka sqaruar se objekti i përmbush kushtet për punë, sa i përket ujit të pijes, i Sufi thos janë furnizuar nga lumi për nevojat e nxënësve dhe për të mbajtur pastërtinë. Drejtori ka bërtirë të gjithë prindërve që t'i dërgojnë në shkollë fëmijët e tyre dhe mos të bien prej e manipulimeve. Kompanitë kosovare tani e tutje do të mund të vlerësojnë vet nivelin e gjuhës angleze tek aplikanti për punë. Kjo do të bëhet nëpërmjet produktit të ri Aptis, që është projekt i Këshillit Britanik. Tregu të Kosovës ju shtua një komponent i ri vlerësimi i gjuhës angleze. Kompanitë kosovare që nga e hëna mund të llogarisin në produktin Aptis, i cili bën testimin e gjuhës angleze në fushën e punësimit. Këshilli Britanik si administrues i projektit, bashkë me kompaninë e punësimit Headhunter, lansuan këtë produkt duke e parë se gjua angleze më nuk është luks, por detyrim. Kompanitë private, po e shikojmë me shumë interes këtë testim, sepse është një testim që bëhet sidomos për profesionalizmin e caktuar. Nuk janë vetëm kompanitë komerciale ato të cilat mund ta përdorin këtë test. Rektorati Universitetit Prishtinës e ka shpreh nevojën dhe dëshirën dhe kërkesën natyrisht në këtë rast edhe rëndësinë e madhe që të shti një test profesional siç është Aptisi. Më tutje Berisha tha se Këshilli Britanik është i hapur për të gjitha kompanitë, universitetet, shkollat dhe institucionet që kanë si qëllim ta testojnë aftësinë gjuhësore të nëpunësve të vet. Këshilli i Bashkisë Islame në Mitrovicë është distancuar nga përkrahja e imamit Fatmi Latifi ndaj njërit kandidat për kryetar të komunës në fazën e balotazhit që do të mbahet më 1 dhjetor. Në njoftim thuhet se biku është të gjithë qytetarëve të besimit islam pa dallim etnie, gjuhë dhe orientimi politik dhe se tillë do të vazhdojë të jetë edhe në të ardhmen. Nëse Këshilli i Bashkisë Islame në Mitrovicë distancohemi nga fjalimi i imamit Fatmi Latifi dhe vlerësojmë se ato janë bindje të tija personale dhe në asnjë mënyrë nuk shprehin qëndrimin zyrtar të Këshillit Bashkisë Islame Mitrovicë, thuhet në njoftim. Nga lajme ndërkombëtare po veçojmë, Belgjika e ka përjashtuar mundësinë se është kandidat për shkatërimin e armatimit kimik sirian. Zyrtarët belg thanë se lëvizja e këtij armatimi është detyrë mjaft e vështirë dhe kanë përjashtuar mundësinë që Belgjika të jetë vend i mundshëm për asgjësimin e tij. Pasi Shqipëria refuzoi shkatrimin e armatimit kimik të Sirisë, Belgjika sikurse edhe Franca u konsideruan kandidate të mundshme për shkatrimin e këtij arsenali. Organizata për ndalimin e armatimit kimik nuk e ka publikuar asnjë emër të ndonjë shteti ku do të mund të shkatërrojë armatimi kimik i regjimit të Bashar al-Assadit, por tha se do të eliminojë gjithë arsenalin deri në mes të vitit 2014. Dhe për fund do të flasim për suksesin e një vepre në gjuhën shqipe që u përkthye në atë angleze. Tri fillimet e librit historiografik të Jusuf Buxhovit të titulluar Kosova u shit në 30.000 kopje. Brenda 2500 faqeve të këtij libri, Jusuf Buxhovi ka përmbledhur gjithë historitë e shqiptarëve. E këto fakte në veprën e titulluar Kosova mund t'i mësojnë edhe ata që flasin anglisht, pasi tashmë ajo është e përkthyer edhe në këtë gjuhë.
por për shtëpinë botuese kjo nuk ishte punë e lehtë. Peripetit kanë qenë shumë të mëdha për kthimin. Sidomos me një terminologji shumë të rëndë të kohës antike të historisë Kosovës. Aty desh për më marrë me një punë kolosale për cilën edhe kemi menduar se do ta kryejmë shumë shpejt. Autori i librit është hatruar në institucionet e Kosovës dhe Shqipërisë që nuk janë angazhuar sa duhet për veprat që trajtojnë çështjen kombëtare. Uroj që edhe institucionet e Kosovës dhe Shqipërisë punojnë në këtë drejtim, për fatkeqësi nuk kanë punuar kurrë. E salla ku pëmbahej promovimi shpërtheu në duar trokitje, ku redaktorja e librit në gjuhën angleze Diane Tafilaj vlerësimin e saj e tha në gjuhën shqipe. Më shumë në botë më kuptu historien e Kosovës. Kjo vepër mbrenda një viti me 5 ribotime me mbi 10.000 komplete dhe 30.000 ekzemplar u kthye në bestseller. Ajo është e liruar nga kornizat ideologjike dhe anatema e limiteve jo shkencore të imponuara nga propaganda e Beogradit, me të cilat ka qenë ngarkuar historiografia kosovare deri më tash. Po ju njoh përfund edhe një herë dy nga titujt e këtij edicioni. Presidenti zviceran Willy Maurer ka thënë se kualifikimi kombëtarës së tij në botërorin 2014 në Brazil është arritur fal futbollistëve kosovarë, ai këtë fakt e përmendi gjatë takimit me presidentin e Kosovës Atif Fethi Yahjagën. Territori i Kosovës është goditur sot nga një tërmet i ri, kësaj radhe me fuqi prej 4.8 shkallë të Richterit, të epiqendra kësaj dridhje ishte sërish në mes fshatrave Bozhdan dhe Vesekov të Vushtrisë, nuk pati dëme të mëdha. Pas pak, në orën 20:45 ju pret magazina zgjedhore, balotazhi për vitin është debati në mes Sokol Halitit LDK-s dhe Nezhmedin Arifit të PDK-s. Debati do të udhëhiqet nga Kushtrim Sadiku e edicioni i radhës ju ftoj ta ndiqni në orën 22:30. Faleminderit që zgjodhët, lëngosëm për të informuar, miru pafshim.